Kam deri për shkak se kur i pisha edhe fëmijët për jashtë tu luajt sot edhe pak edhe vonë edhe kalova ka mohalla jemi ku ju mrit për para. Që ajo formë nostalgjisë që përmende edhe që ai inspirim i konstant për diçka që më bën vital. Sa i përket bashkëpunimit ne si skuadër jemi të shkëlqyshëm. Këtu më jështë më të regu sa i përket bashkëpunimit qëfar do forme. Sa i përket aspektit të punës të veprës nuk kam mundësi më të regu kërë që për para, më anticipu për para, se më më ju dëshpru. Mbasi arti është një angazhim edhe personal, është një ndjenjë, një përvojë personale, atë rejullo atë kureshti juve që të zbuloni vetë.